Pano? Ka qenë për një premtim populist sa herë që ka zgjedhje i Rion Veliajt? Ky ka qenë nuk ka qenë as mashtrim, jo, ky ka qenë gënjeshtër. Në 2015-ën Rion Velia aplikon Këshilli Bashkiak, më fakt, në atë kohë, mori vendimin nëpërmjet vendimit të kryetarit bashkisë Rion Veliaj për të aplikuar politikën e çmimit të ujit. Dhe sot qytetarët e Tiranës do duhet të kishin një vit e 3 muaj kohë, jemi në mars, pra një vit e 3 muaj plot që pinin ujë të pishëm nga çezma. Sfidoj cilin do të guximshëm që beson te kapacitetet e trupit të tij dhe te vetit shëruese të trupit të tij që të provojë të pinë ujë të pishëm nga çezma. Asnjë. Erion Velia vetë pi ujë nga çezma. Jo, Bashkia e Tiranës harxhon 8 milion lek, 80 milion lek vetëm për ujë të pishëm, sepse e blen ujin e pishëm. Dhe vjen tani dhe mashtron gënjeshtar. Dhe vjen dhe mashtron dhe thotë që do të jemi shumë afër pasi 75% kanë ujë të pishëm. Kush ka ujë të pishëm? Le të provojë një qytetar se shkon në spital direkt të pi ujë të Bashkisë Tiranë. Le ta provojë dhe shkon direkt në spital. Dhe është Erion Velia i përgjegjës për atë. Ky është i mashtrim. Ju rrit qytetarëve, ju rrit çmimi atëre nga 45 vati në 65 lekë metri kub, me justifikimin ose më sakt me gënjeshtrën e madhe që në një anë të vitit 2022 do kishin ujë 24 orë dhe ujë të pishëm. Jo, edhe ata qytetarë që sot kanë ujë 24 orë. E kanë sepse kanë investuar vetë. Kanë ndërtuar depozita nën pallate, janë ndërtuar me pallatet e reja, janë ndërtuar depozita të cilat ata i kanë paguar, sepse janë futur te çmimi i apartamentit kur i kanë bler. Dhe ata që nuk i kanë pasur, i kanë ndërtuar më mbrapa depozitat me lekët e tyre. Dhe nuk është si pasojë e punës bashkisë. Bashkia mori vetëm lekët. Nga 450, 650, 200 lek për metër kub e ka shtuar Erion Velia. Dhe s'ka bërë, ka bërë zero. Dhe vjen tani thotë jemi shumë afër. Ç'a afër është ai? Gjëja e parë që do bëhet në Këshill Bashkiak është revokimi i kërkesës për rritjen e çmimit. Dhe çmimi duhet të kthehet aty ku ishte, sepse nuk ja mbajtëm, nuk e mbajtëm premtimin e qytetarëve, duhet t'u kthejmë lekët mbrapsht. Dhe kjo është, edhe t'u kthehet lekët e të llogaritë edhe dëmshpërblimi për mashtrimin që ju është bërë. Patjetër t'u kthehen lekët qytetarëve për dëmshpërblim për mashtrimin që ju është bërë. Sepse ju janë marrë 200 lekësh me justifikimin dhe me premtimin që do të kishin ujë të pishëm në 1 janar të 2022-shit. Dhe jemi sot në mars të 2023-shit dhe jo vetëm ujë të pishëm, po s'kemi as afër ujë të pishëm. Nuk ka asnjë projekt jo për ujë të pishëm në Tiranë. Nuk ka projekt për ujë të pishëm 24 orë në Tiranë. Kështu që gjëja e parë që do bëhet aty në Këshill, nëse unë shkoj dhe nëse populli më voton, në Këshillatën e Nismës Surje këtë do të bëjnë. Gjëja e parë do të kërkojnë revokimin e rritjes së çmimit për shkak se nuk u përmbush kriteri, nuk u përmbush misioni për cilin u miratua nga ERU uja, nga enti rregullator i ujit, në atë kohë, e para dhe e dyta, llogaritja dëmshpërblimi për të gjitha familjet. Po, nuk mundi u marrësh lek qytetarëve kot. Dhe tuash ti marrësh me gënjeshtra, ti marrësh lek qytetarëve. Jo, ti u kthesh lekët mbrapsht. Deri në një